Përshëndetje Lea. Është kënaqësi që ju kemi. Mirëmëngjes. Atëherë Lea, së pari urime për bërjen pjesë e një akademie prestigjioze, jeni shqiptarja e parë. si e përjetuat emocionalisht dhe si ndiheni tashmë që jeni pjesë e këtij grupi njerëzish sigurisht prestigjioz ata. Faleminderit shumë. Është natyrisht jam shumë e lumtur, jam edhe shumë krenare për vlerësimin që në fakt nuk e shikoj vetëm si vlerësim të punësime, por si kurorëzim të përpjekjeve të gjitha tyre që më kanë mbështetur jo vetëm nga ana akademike, studentët, profesorët e mi, por edhe të gjitha ato që më kanë mbështetur dhe më kanë ndihmuar në formimin tim në radhë të parë si njeri, pastaj si kërkuese shkencore. Është një merit që besoj e ndaj me të gjithë edukatorët, mësuesin, miqtë, ato që më kanë kritikuar dhe sigurisht edhe me familjen time. Tani duhet ta kuptojmë pak në kontekst si ka qenë zanafilla e këtij udhëtimi. Kur ka filluar procesi juaj arsimor, sigurisht si të gjithë nevdekatarët e zakonshëm klasë parë, po a ka qenë këtu në Shqipëri, a ka qenë në Angli, mund të na tregoni pak kalvarin e kësaj jetës suaj? Po, unë kam qenë, e kam mbaruar shkollën në Shqipëri, kam qenë në Shqipëri deri në moshën 18 vjeçare, pastaj kam studiuar filozofi në Rom, në Itali, kundër dëshirës së prindërve, sepse unë kam filluar studimet në 97-ën, dhe Shqipëria ishte akoma në mes, në kulmin e periudës së tranzicionit dhe prindërit e mi bonin shaka që po shkoja të bëhesha mësuese partie. Pastaj kam bërë doktoratën në Firenze, në Institutin e Kërkimeve Europiane të Fjezëlës. Kam bërë post doktoratën në Oxford, pastaj kam kaluar periudat të ndryshme studimi në vendet të ndryshme në Francë, në Australi, derisa kam filluar punën në pozitën time aktuale në London School of Economics në Londër. Tani, dhe aty kam qenë për 10 ditët e fundit. Na duhet gjejmë edhe pak burim krenarie, kështu që ju keni një ndikim nga metodologjia shqiptare, mësim dhënis, në formimin tuaj. Unë dashurinë për librat e kam zbuluar në Shqipëri, e kam njohur në Shqipëri dhe kam zbuluar në Shqipëri. Që nga klasa e parë, që nga biblioteka e qytetit ku merja libra, naturisht në shtëpi kishim libra shumë, lexoja librat e gjyshit, gjyshim ishte studuar në Paris dhe ato vëllimet me të cilat ai kishte studuar në universitet ishin ende në bibliotekën e shtëpisë. Dhe fillimet e mia kanë qenë fillimet e mia jo akademike, sepse ato kanë filluar me universitetin, por dashurinë për librat e kam zbuluar e kam njohur në Shqipëri. Lea, unë në fakt kisha përgatitur që këtë pyetjen për librat edhe një këshill në fakt për një listë libra që duhen lexuar, ta bëja në fund sepse e dija këtë lidhjen tuaj me librin, por në fakt po e bëj tani në mënyrë të drejtpërdrejtë. Cilat janë 2-3 libra që ju do t'i këshilloni, le të themi, çdo adoleshenti, çdo 18 vjeçari për t'i lexuar domosdoshmërisht, jo domosdoshmërisht nga fusha e politikës dhe e filozofisë, por më e përgjithshme? Atëherë, po e filloj me letërsinë shqiptare, unë do t'i këshilloja Pallatin e Ëndrave të Ismail Kadares, ndërsa nga letërsia botërore, unë jam shumë e tërhequr nga letërsia, sidomos e periudhës së shekullit të 19, letërsia ruse. Do t'i këshilloja gjithë Dostojevskin, por nga librat e Dostojevskit i preferuar imi është Demonët. Unë vërtet kam studuar filozofi, por në fakt, gjithmonë kam patur pasionin e letërsisë dhe mësove dhe fillova të studioj filozofi pasi doja të bëhesha shkrimtare, të shkruaja romane, më tërhiqnin shumë këto romanet klasike të shekullit 19, romanet me histori familjare në përmjet të cilës përshkruaj edhe historia e kombeve, historia e luftës së klasave, të shoqërive të ndryshme. Dhe tërheqja për filozofin ka filluar në përmjet tërheqjes nga letërsia dhe mendoj se letërsia është pikë fyrja më e mirë në njohje në përgjithësi. Lea, jo vetëm keni lexuar e lexoni shumë, por edhe shkruani dhe jeni një pen e njohur e medias së përditshme britanike, The Guardian, The Independent dhe dhe të tjera, domethënë. Tani,
Së fundi, keni shkruar në lidhje me problematikën e ditës që është shumë e ndërlikuar dhe ende e paqartë, çështja e botës pas pandemisë dhe më tepër e marrëdhënieve politike, të politikës me njerëzit, të kontratës sociale etj. Etj. Në një nga shkrimet e tua, mua më ka bërë përshtypje, ju thoni, për masat e krizës që na pret janë tepër të mëdha për të lënë gjërat siç janë: riorganizimi politik, pjesëmarrje aktive, antarësimi në organizata që rrifton rendin ekonomik dhe politik që mbizotron dhe që është në krizë janë e vetmja shpresë. Pra me ç'kuptoj unë, ju shihni, le të themi, si zgjidhje të situatës ose të transformimit në cilin ne po kalojmë, një gjithpërfshirje të masës së njerëzve dhe prisni si thua që ndryshimin përmes angazhimit të tyre, apo jo? Po, është vërtet, unë mendoj se e kam thënë më parë që kriza e koronavirusit është një prizëm nëpërmjet si një laboratori vogël, nëpërmjet të cilit ne kemi parë kriza që janë mbledhur gjatë gjithë viteve që kanë kaluar në 20-30 vjeçare në fundit, që pas rënjes së murit të Berlinit në 1989. Mendoj se është një laboratori interesant, pasi ne shikojmë pasojat jo vetëm nga ana shëndetësore, por edhe pasojat ekonomike të kësaj krize, pasojat politike, të mungesës së organizimit dhe të koordinimit të vullnetit politik midis shteteve të ndryshme, dhe shohim gjithashtu edhe se si është e pamundur që të kemi një shoqëri në të cilën interesi vetjak si individëve, ashtu edhe i shteteve, bëhet si çelësi i shoqërisë. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që të bota intelektualet, akademikët, politikanët, të gjithë ata që janë të angazhuar në jetën politike dhe shoqërore, të gjejnë këtë moment krize për të filluar një proces mendimi dhe reflektimi se si mund të dilet nga kriza, jo duke ju kthyer recetave që ne kemi përdorur dhe që kanë falimentuar, por për të kërkuar një zgjidhje të re, një zgjidhje që të jetë më demokratike dhe që të sjellë vërtet lirinë dhe demokracinë që dokumentet konstituese të vendeve të ndryshme liberale e premtojnë në shkrimet e tyre, por që në fakt të realizohet shumë pak në realitet. Ndërkohë, duke nisur nga e shkuara dhe nga mënyra se si kanë funksionuar gjërat paktën në shekullin e kaluar në fushën e politikës, edhe marrëdhënieve të politikës me popullin, ju si e parashikoni këtë botën pas koronavirusit ose le të themi pas asaj tronditjes fillestare? Çfarë bote po vjen sipas jush? Është e vështirë që të jepet receta, mendoj unë, pasi ne kërkojmë që të realizojmë çdo zgjidhje, ta realizojmë në mënyrë demokratike. Premtimi që kushtetutat tona, që dokumentet tona legale na japin, është që të gjithë njerëzit marrin pjesë në zgjedhjen e këtyre zgjidhjeve. Ajo që ne duhet të bëjmë është që të mundësojmë proceset që i përfshin njerëzit në mënyrë që vullneti të gjithëve të reflektohet vërtet në zgjidhjet politike. Ajo që ne kemi tani është një shoqëri në të cilën vullneti i njerëzve nuk përfshihet, përfshihet vullneti atyre që kanë më tepër fuqi, që kanë më tepër para, që kanë më tepër mundësi për të artikuluar zgjidhjet politike, dhe ajo që duhet të mundësojmë është një kërkimi, një hapje, një procesi nëpërmjet të cilit të sillet vërtet barazia shoqërore, që pastaj i mundëson njerëzit që të jenë pjesë e këtyre zgjidhjeve demokratike. Unë nuk mendoj se kam receta dhe nuk mendoj se intelektualët ose politikanët duhet të kenë receta të gatshme për t'ia dhënë publikut. Madje kanë dhe qasje utopike her pas here. Ne kërkojmë këto zgjidhje dhe i kërkojmë zgjidhjet bashkërisht dhe në një botë ideale këto zgjidhje i kërkojmë në mënyrë të barabartë dhe jemi të gjithë të barabartë në kontributin që japim për t'i kërkuar ato. Prandaj ajo që ne mund të bëjmë është të mundësojmë këto procese, dhe unë ajo që përpiqem është vetëm që të hapë në përmjet punës si me shkencore, në përmjet kontributeve, në përmjet analizeve, të hapë disa dritare të vogla në përmjet të cileve mund të kërkohen zgjidhjet. Zënja Ypi, më falni për qasjen ti me lokaliste, po kam parasysh publikun shqiptar gjatë gjithë diskursit tuaj dhe fatkesisht, një konstatim i lehtë do vërtetën dhe faktin që publiku shqiptar tani më është më i larguar se kur nga vendimarrja, më i larguar se kur nga qasja në politikë dhe më i zhgënjur se kur nga instrumentat demokratik të vendimarrjes për jetën tonë. Cila do ishte rruga që do duhet ndiqte se cili nga ne si individ ndoshta, si pas jush, duke rritur edhe nivelin e angazhimit në jetën e përbashkët? Unë mendoj se në ratë të parë, hapi i parë është të mos humbim shpresën,
Hapi i dytë është që të kemi ideale, njerëzit duhet të kërkojnë të vazhdojnë të besojnë që shoqëria e drejtë dhe një shoqëria ideale mund të realizohet, dhe hapi i tretë është që të ndërgjegjësohemi për probleme, të fillojmë të kërkojmë të kemi interesin dhe të mos humbim kuriozitetin, mos humbim interesin për të gjetur cilat janë problemet tona dhe cilat janë rrugët e angazhimit politik, demokratik, që nga protesta deri tek votimi, deri tek pjesëmarrja në parti politike, në shoqëri demokratike, në shoqërinë civile, nëpërmjet të cilës të mundohemi që zëri ynë si qytetar të ndjehet dhe të dëgjohet në të gjitha sferat e shoqërisë. Prandaj mendoj se e vetmja mundësi është pjesëmarrja demokratike. Dhe që pjesëmarrja demokratike të funksionojë, nuk duhet të humbim shpresën, dhe nuk duhet të humbim idealet. Mendoj se trauma më e madhe e shoqërive tona në këto periudhën, në periudhën 30 vjeçar, ka qenë pikërisht humbja e shpresës dhe humbja e idealeve dhe besimit në ndërtimin e një shoqërie më të mirë. Lea, ndërkohë që pjesa, le të themi, e popullit, ai 99% që gjatë këtyre muajve luftojnë për mbijetesë, jo vetëm financiare, por edhe psikologjike, dhe ju thatë që pikrisht nga kjo masë e madhe duhet vi aktivizimi dhe të kërkohet zgjedhja, kemi, le të themi, atë 1% që duket se është gati për të sjellë recetën e radhës. Së paktën unë po lexoja The Great Reset në Davos në janar të 2021-shit, ka bërë gati të themi, kemi një strukturë të asaj çka ata që organizojnë këtë forum dhe nuk janë njerëz pa rëndësi e shohin si bota e të ardhmes, bota e pas koronës. Duket sikur bëhet edhe kriza, gjendet edhe ilaçi në një farë mënyrë dhe njerëzit vazhdojnë të humbasin mendjen, kohën edhe përqendrimin me gjërat ekzistenciale. Çfarë komenti keni në lidhje me këtë? Si duhet veprojnë njerëzit kur nuk kanë kohë dhe mundësi në fakt për të marrë me të ardhmen e tyre sepse në të tashmen kanë shumë probleme. Unë mendoj se nuk është problemi tek koha më shumë se sa është problemi tek besimi, tek mungesa e besimit. Kur ka besim ne mua më kujtohen vitet e 89-s, 90-s, 91-shit në Shqipëri si një periudhë vërtet shpresëdhënëse, një periudhë në të cilën breza të tërë mendonin se ishin në prag të ndërtimit të një bote të re, dhe në të njëjtën kohë po ato sakrifica, po ato vështirësi që ne kalojmë tani, kalonim edhe atëherë. Në fakt, ishim në prag të ndërtimit të një bote të re, krejtësisht të lirë dhe të lënë në zgjedhjen tonë? Apo ishim në një bubble, ishim në një fluskë të kontrolluar? Mendoj se kontrolli merr forma të ndryshme dhe liria manifestohet në institucione në forma të ndryshme. Them se në periudhën e kaluar, liria ishte e bllokuar dhe e mbyllur, ishin të izoluar dhe mungesa e lirisë ndjehej në mënyrën se si për shembull na pengoi liria e fjalës, se si na pengoi liria për të dalë, për të lëvizur jashtë shtetit. Megjithatë, mendoj se liria është e penguar edhe kur formalisht na jepet ajo liri, por në fakt njerëzit nuk kanë para për shembull për të udhëtuar jashtë shtetit ose nuk kanë arsimimin, atë nivelin e duhur të edukimit për të arritur të artikulojnë argumente në sferën publike. Prandaj mendoj se është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që format se si neve pengohemi dhe mënyra se si nuk jemi të lirë të shprehemi, të shprehim fjalën, të lëvizim, të udhtojmë, të manifestojmë, në sisteme të ndryshme manifestohet në mënyra të ndryshme, por në fakt pengesat janë të njëjta për individët që përpiqen të shprehin vullnetin e tyre politik. Vetëm e fundit fare që ta mbyll këtë, a jepni rëndësi rolit të individit në transformimin e historisë? Natyrisht, por individët vetëm e kanë, është shumë e vështirë vetëm për një individ që të ndryshojë shoqërinë, që të ndryshojë historinë. Individët arrin të kontribuojnë në histori vetëm kur organizohen kolektivisht, kur bëhen bashkë, dhe pa organizim kolektiv që në shoqëritë demokratike përfaqësuese liberale do të thotë organizim politik nëpërmjet institucioneve politike, nëpërmjet partive politike, nëpërmjet shoqatave të shoqërisë civile, e cila e kundërshton rendin që është ngritur, është shumë e vështirë për individët që të ndryshojnë këto sisteme. Ajo që është e rëndësishme pas koronavirusit është siç e thatë edhe ju, nga njëra anë elitat intelektuale dhe politike e kanë kuptuar që diçka duhet të ndryshojë. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne është që ata kanë kuptuar se duhet të ndryshojnë diçka, por nuk kanë kuptuar që njerëzit duhet të jenë pjesë e zgjidhjes, se duhet të përfaqësohen më mirë dhe që duhet të jenë bashkarisht autor të rendit që sjellim. Dhe kjo është prandaj është tepër e rëndësishme për mendimin tim, protesta, aktivizmi në shoqërinë civile,
pasi vetëm në atë mënyrë ne bëhemi pjesë e zgjidhjeve që na ofrohen nga lart. Kam një pyetje të fundit, zonja Ypi. Gjatë pandemisë, thash në fillim të kësaj interviste, u njohëm me koka shqiptare që po shkëlqejnë në fushat e tyre mjekësore dhe jo vetëm. Sot po njohim publikun me ju. Identiteti shqiptar është kurioziteti im. Një nga shpresat e mëdha të globalizmit ishte ekzaltimi i lokales në nivel global. Edhe një nga ëndrat tona të vjetra është që shqiptarët anëkënd të shkëlqejnë. Sa i rëndësishëm është ky identitet shqiptar, sa i pranishëm është te ju dhe sa ndikon tek i gjithë komuniteti shqiptarëve anëkënd globit? Natyrisht që është shumë i pranishëm, pasi unë, siç e thash, jam lindur, jam rritur në Shqipëri dhe ndjehem e shumë e përfshirë në proceset, në ndryshimet shqiptare. Megjithatë, unë mendoj se identiteti kombëtar në përgjithësi duhet të vënë në shërbim të identitetit njerëzor që ne kemi të gjithë të përbashkët. Prandaj mendoj se nacionalizmi është progresiv vetëm kur është në shërbim të humanitetit në përgjithësi, të njerëzimit në përgjithësi dhe të kauzave të barazisë dhe të lirisë që i shërbejnë të gjithë qenieve njerëzore. Mendoj se nacionalizmi është regresiv dhe merr forma regresive politike kur ngrihet kundër këtyre idealeve dhe kur përdoret vjet në shërbim të shovinizmit, dhe mendoj se nacionalizmi është progresiv kur i shërben avancimit të çështjeve njerëzore të përgjithshme të gjithë njerëzimit. Kur është patriotizëm. Për mua identiteti shqiptar është pjesë, është një nga armët e mia dhe një nga armët nëpërmjet të cilave ajo vazhdoi përpjekjet për të bërë një hallkë e vogël e një zinxhiri shumë të gjatë përpjekjesh që shpërndahen në të gjithë botën dhe pjesë të cilëve janë të gjithë njerëzit. Lea, ju jeni një shqiptare që me punën tuaj shumë të madhe keni shkëlqyer dhe vazhdoni të shkëlqeni në ambiente konservatore të politikës britanike. E dim që është një botë e vështirë, shpesh e egër. Cila do të jetë këshilla që do t'i jepni të gjitha atyre të rinjve, por kryesisht edhe të rejave që duan të ndjekin rrugën tuaj, sa e vështirë ishte ajo dhe nga çfarë nuk duhet heqin dorë për ta arritur? Për mua ka qenë e vështirë, sidomos nga ana në fillimet e mia akademike të kërkimit, ka qenë sidomos e vështirë nga ana financiare, pasi unë kam filluar në universitetin me bursë dhe jam mbuluar vazhdimisht me bursa, kam qenë gjithmonë e varur nga institucionet shkencore, nga fondacionet. Ka qenë shumë e rëndësishme këmbgulja, ka qenë shumë e rëndësishme që të mos humb shpresën, siç e thash edhe më parë, dhe ka qenë shumë e rëndësishme dhe familja, besimi që më është dhënë nga miqtë, nga dashamirësit, dhe kanë qenë po ashtu rëndësishme kritikat. Ajo që unë këshilla që unë do t'jepja është që të mos që vajzat e reja dhe gratë e reja sidomos, të cilat gjenden siç e thata dhe ju në shoqëri tepër maskiliste, të mos rrezohen nga kritikat, por t'i shikojnë ato si një sigur që mbledhen që na ndihmojnë të bëhemi më të fortë, si një lloj si një piedestal i vogël në të cilin çdo kritik është një gur që na hidhet. Por ama pas çdo guri, siç thot populli, gur bëhet mur, ne ngrihemi gjithmonë më lart dhe bëhemi gjithmonë më të fortë. Pra kritikat na forcojnë dhe nuk na hedhin poshtë. E po në vendin e kështjellave ju urojmë të keni edhe ju kalan tuaj, zonja Ypi. Faleminderit shumë.